Hajde komshi. Sot është momenti final. E Hajde, kemi komshi. pritur këtë ditë, sot kemi 7 muaj. Sot gjykata do t'i kthehet ligjshmërisë në fund. Basti vazhdo të jetë basti. Basti vijon. All in sot, all in. Dakor. Okej. Kështu që sot ka vendim. Mos harro bastin. Jo, absolutisht. All in sot. Mua më dalin baste, do ta shikoni, do ta shikoni këtu do jemi. Dakor? Se ju të reportit jeni skeptik gjithmonë. Po do të besoni, shikoj, duhet të besoni. Do të besoni te belerët, dhe të belerët pse e bëjnë këtë vend. Asnjë nuk janë. Sa ndodhi? Po ti se ti po si si po. Po ata është në rregull. Jo. Po pra, çfarë po them, e ke personale, po. Yes. Po konsultoheshim pak me avokatin. Për gjyqin, po unë i kisha për Big Brotherin. Iku gimbo, ço? Iku gjynaf, e i bukur. Shumë të jemi. Po ti me Rogertin atë shmëndo, burr. Qa pas ke qenë? Pëlqeu filmi? Shumë i bukur. A? Knaqë. Mirë ishte, mirë. Edhe shohim çfarë vendimi do na japin sot gjyqtarja. Po di se erdhe ke filmi dhe. Isha ke filmi. Isha? Po. E mirëm çeftas. Rritëm me Unë ju shefin. falenderoj shumë mirë që qeshit ky film. Ju falenderoj shumë edhe për gjithë të kalvar intervistash se po do shihemi një herë në muaj, se do që të shkoj puna. Zgjidhni televizor të nuk kanë. Ngrej çik dorën se s'u gjej.